Ende as emrin nuk I kanë vënë këtij objekti të ri shkollor që u hap në shtator në Podujevë. Por nuk kaluan as 4 muaj e fasada e tavanit të njerës nga klasat reagjatorës së mësimit. Këtu të ejnëte në mesdit po mësonin nxënësit e klasës e 8, njëri prej të cilve kërkoj edhe ndimën e mjekut. Nuk ka pas lëndim, ma shumë ka qenë I agjituar ose I shqetësuar fëmija. Nuk ka qenë lëndim, është liru në shme. Me gjitha të, kjo ngjarje që ndodhi për shkak të kualitetit të dobët të punimeve ka nxitur panik të nxënësit tjerë. Kjo është një rast që rritë dhe pasigurin edhe për klasë tjera, orë po frigohem mos për ndo një klasë tjetër. Të shqetësuar janë edhe prinderit të cilët edhe po konsiderojnë opcionin e ndërimit të shkollës fëmijeve të tyre. Valla, me gjitha gjasa, veç mos mungësha se po. Se nuk është kjo e garantume dhe se ka kris një klasë, dy klasë. Ky incident e solli tek shkolla pa emër edhe kryetarin e komunës Agim Veliu, bashkë me drejtorin e arsimit Nexhmi Rudarin. Ata fajin e adresuan tek Ministria e Arsimit dhe kompaninë që kreu punimet. Ky është një projekt të cilin e ka financuar, ka mbikëqyr Ministria e Arsimit me kompaninë punëkryese edhe sigurisht përgjegjësia duhet jetë e atyre. Por zëdhënësi mashtit, Arber Morina tha se do të presin njoftimin nga komuna e Podujevës për të dalë në teren. A I paralajmëroj se do të kërkohet përgjegjësi nga punëkryesi, por fillimisht duhet të shohin kontratën.